Me 4 prokuror më pak vetëm në javët e fundit, pjesa më e madhe e tyre për shkak të vettingut, organi akuzës në Elbasan ka krijuar situatë kaotike, problem që e vuajnë qytetarët që presin drejtësi. Prokuroria e Elbasanit aktualisht bashkë me drejtuesin ka 6 prokuror, ndërsa në gjendje normale duhet të ishin 20 në organik. Shqetësimin e ngre kreu i dhomës avokatisë Elbasan, Demir Çiftja. 30% e stafit të prokurorëve që duhet kishte kjo prokurori në kohë normale, pra nga 20 prokuror kanë mbetur vetëm 6. Kjo është një situatë kaotike që po sjell vonesa në proceset gjyqësore. Është një situatë e tillë që prokurorët janë të impenjuar vetëm tek masat e sigurimit, tek ato çështjet imediate, kurse për çështjet e tjera proceset gjyqësore në një farë mënyrë po zvarriten. Për situatën, Çiftja thotë se janë drejtuar zyrtarisht qeverisë së prokurorive, këshillit të lartë të prokurorisë, për marrjen e masave për emërime të reja. Drejtuese zonjën Smirela Bogdani, e cila duhet marrë masat të menjëhershme për zëvendësimin e prokurorëve, për plotësimin e numrit të prokurorëve në prokurim pranë gjykatës shkallës parë të jurisdiksionit përgjithshëm Elbasan. Ndërkohë, Vera rrit edhe numrin e seancave, periudhë që përkon me kthimin në atë dhe të emigrantëve. Po, ardhja e emigrantëve rrit proceset gjyqësore, kryesisht ato që lidhen me familjen, me zgjidhjet e martesave, me marrjen e përgjegjësive prindërore. Mungesa ka edhe në trupën gjyqësore të gjykatës së Elbasanit, nga 20 që duhet të ishin në organik, janë vetëm 11 gjyqtarë.